Në kuadër të ditës botërore të diversitetit kulturor për dialog dhe zhvillim, Muzeu Historik Osokuka në bashkëpunim me projektin Shpresë dhe Zyrën Vendore të Arsimit zhvilloi një aktivitet kulturor dhe social. Ky aktivitet kishte si qëllim promovimin e diversitetit kulturor përmes prezantimit punimeve artistike dhe pirografike të realizuara nga nxënësit e shkollave dhe personat me aftësi të kufizuar të shoqatës Projekti Shpresë. Në fakt, duke qenë që është ditë e diversitetit kulturor, ne kemi menduar që të parafrojmë dy nivele, përveç ekspozitës dhe punimeve që kanë sjell personat nga Projekti Shpresa, ne kemi gjithashtu sot e ekspozuara edhe piktura dhe punime që kanë realizuar fëmijët gjatë një procesi të mëparshëm, fëmijët e disa shkollave të qytetit të Shkodrës, duke filluar piktura në çanta, në telajo, në kartona apo punime të ndryshme për të treguar që arti bashkon, pavarësisht se ne mund të paraqitemi të ndryshëm, por jemi të barabartë për sa i përket këtyre performancave. Projekti Shpresa është një projekt i cili në fizionominë e tij nuk e ka, po themi, integrimin direkt nëpërmjet artit dhe kulturës, por me kalimin e viteve kemi zbuluar se arti është nga metodat më të mira për integrimin dhe për trajtimin e tyre. Nëse i kthehemi historisë, themeluesja Silvana Venjale e patë trajtu punën, fakt integrimin nëpërmjet punës si një prioritet kryesor. Nuk është se kemi braktisë si ide, por jemi fokusuar më tepër edhe tek kultura. Kemi disa seksione të Projekti Shpresa, një nga ata është pirografia, pra është pikturimi me djegje nëse mund ta përkthejmë, dhe djemtë e vajzat tona kanë një dashamirësi, një dashuri, një talent, një përkushtim edhe krijimtari të jashtëzakonshme. Dita botërore e diversitetit kulturor për dialog dhe zhvillim kremtohet çdo 21 maj. Kjo ngjarje e themeluar nga UNESCO synon të theksojë rëndësinë e dialogut ndërkulturor për fshirjen dhe zhvillimin e qëndrueshëm.